Ja, si inteligenca artificiale po e konkuron njerëzimin. Jetojmë në një periudhë ku teknologjia po zhvillohet në mënyrë të shpejtë dhe po sjell ndryshime revolucionare në botë. Zhvillimi i teknologjisë në mënyrë galopante po sjell inovacione në jetën tonë dhe po e lehtëson punën e njerëzve, por në të njëjtën kohë ka filluar ta dominojë njerëzimin në mënyrë indirekte. Të rejat më të fundit nga teknologjia thonë. Bioteknologjia është aplikimi i teknologjisë më të fundit në sektorin shëndetësor. Këto përfshihen robotet kirurgjikal mjekësor, robotet dezinfektues, robotet endoskopik, telemjekësia, krijimi i mitrës artificiale, implementimi i qipave apo mikroprocesorve Neuralink, në trurin njerëzor krijuar nga kompania unike Neuralink nga Elon Musk. Robotika industriale ka të bëjë me aplikimin e teknologjisë së avancuar dhe robotëve në industri, si në atë të industrisë automobilave, industrisë elektronike, industrisë mikroprocesorve dhe kompjuterave, industrisë të ndryshme të plastikës e tjera. Teknologjia e informacionit dhe informatika kanë filluar të preken nga inovacionit më të fundit të inteligjencës artificiale, kryesisht në prodhimin e softverve dhe hardverve të ndryshëm për të lehtësuar punën në kompani të ndryshme dhe korporata gjithashtu, krijimi i aplikacioneve të ndryshme të cilat po thjeshtojnë mjaft mirë punën tonë e tjera. Bioteknologjia. Me estetik ka të bëj me të rejat më të fundit të aplikimit të pajisjeve të ndryshme në dobi të pranisë së jashtme. Pajiset mjekësore të estetikës po sjellin inovacionet të reja kryesisht në rigjenerimin dhe tretimin e lëkurës, efektet të mirë në dopsim dhe humbje të masës diamore. Aplikimi pajisjeve në dermatologji kryesisht në detektimin e nishaneve problematike për të evituar kancerin e lëkurës, aplikimi i lazerve të ndryshëm në trajtime estetike dhe mikrokirurgji e tjera. Inteligjenca artificiale prek edhe media. Zhvillimi i teknologjisë po sjell njerësi edhe në botën e medias. Thjeshtëzimi i proceseve, kamerat robotike, krijimi e së fundmi i avatarëve apo karaktereve 2D dhe 3D me programe kompjuterike të cilët japin lajmet në mënyrë automatike e tjera. Humanoidet, robotët bionik, janë një inovacion mjaft të revolucionar i krijimit të sistemeve robotike të ngjashme me njerin. Këto mund t'i emërtojmë edhe robotik komercial të cilët po zhvillohen me hapa të mëdha, duke imituar njerin dhe me pamje identike njerëzore. Skanerat biometrik, të cilët përdoren për përcaktimin e identitetit, pasvordeve dhe access kontrolleve. Gjithashtu ky sistem po ndihmon edhe në identifikimin dhe gjetjen e njerëzve të humbur e tjerë. Avancimi i hologramës po sjell krijimin e identiteteve 3D në projekcion, të cilët janë një tjetër teknologji mjaft interesante. Aplikimi i teknologjisë në ushtri ka sjell një inovacion në aplikimin e robotëve për qëllime të ndryshme si krijimi i tankeve robotike, dronëve ushtarake e tjera. Apo na konkuron inteligjenca artificiale dhe teknologjia? Zhvillimi i teknologjisë dhe inteligjencës artificiale po lehtëson në maksimum punën tonë, por njëkohësisht po na dominon ana e errët e teknologjisë. Rritja e indeksit të papunësisë, zhvillimi i teknologjisë po rritet në nivelin e papunësisë globalisht sepse punët në sektor të ndryshëm po krijohen nga inteligjenca artificiale dhe robotët. Në shëndetësi kemi robotët kirurgjikal. Në industri kemi robotët industrial të cilët masivizojnë prodhimin në një kohë mjaft të shkurtër. Në media, krijimi i avatarëve sintetikë dhe humanoidëve shumë shpejt mund të zëmësoj edhe gazetarët apo moderatorët. Introvertizimi. Zhvillimi i teknologjisë po zbehë socializimin për shkak të bionomit, njeriu dhe smartphone, njeriu dhe laptopi, njeriu dhe tableti.
Ne shpenzojmë orë të tëra në smartphone dhe kjo përshkakton probleme sociale, psikologjike dhe akustike e tjera. Një menaxhim i mirë i teknologjisë përmirëson mënyrën e jetës tonë dhe në këtë mënyrë ne mund të mbajmë gjithmonë në kontrol dhe të përdorim gjithmonë në dobi të njerëzimit, pasi ne e krijojmë teknologjinë dhe inteligjencën artificiale. Lexoj Hysni Baliu.